të marrim disa reagime të tjera më të qëndrueshme, më të besueshme. Por unë do të lidhem me Kristi Pinderin tani, ja ku është të shpresoj Kristi. Kristi, përshëndetje, mirë se erdhën program. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Përpara se të flasim për këta njerëzit që quhen patronazhist, do të dua që të më kërkosh, të më tregosh një ngjarje shumë interesante që ke përjetuar me shefin e komunikimit të Zotit Rama, Zoti Fuga, sepse është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndësishme për t'u treguar në publik. Në raport me mënyrën se si le të themi organizojnë marrjen e informacionit dhe dhënien e tij. Patjetër, do ta tregoj atë ngjarje dhe po të më lejosh do të tregoj edhe ndoshta pak kontekstin e saj edhe se si... Pa tjetër. Do me dhe qëfar vlerë i kam dhënë unë personalisht e saj. Ka qënë momenti kur Zoti Ben Lushi dhe Zoti Arben Mala ishën duke u përpjekur të ndërtonin një, po themi një lëvizje të mendimit dryshe brënda partisë socialiste dhe ka qënë momenti kur, kur Fuga edhe po themi gjithë kjo armata e njerëzve që vinin nga mjafti ishin përqëndruar në Partinë Socialiste dhe një ditë dëgjoj një kërkesë të Fugës për të hapur disa profile false në emër të Zotit Blushi dhe Zotit Male për të kuptuar se cila ishte mbështetja brenda partisë që këta dy personazhe kishin, edhe për të parë se kush u shkruante, çfarë u shkruanin, edhe për të parë pra se si do të reagonin njerëzit. Sigurisht më duk shumë e shëmtuar, po mendja ime mendoj që ndoshta po e bën për të në një farë mënyrë për të eliminuar politikisht këta njerëzit që kyç në përdegët e partisë që mund të kishin një mbështetje ndaj Malajt apo ndaj Blushit dhe pasaj analiza që unë i boja ishte pak më komplekse. Po ta mbani mend ka qenë një periudhë kur slogani kryesor i Partisë Socialiste ka qenë gjithë fajin e ka Saliu. Ka disa probleme te kjo gjë. E para sepse në momentin kur ti e redukton politikën në një person të vetëm, atëherë praktikisht e para u ke hequr mundësinë qytetarëve që ta shikojnë zgjidhjen tek politika. Dhe e dyta në një farë mënyrë ke legjitimuar çdo maskarallëk që ti mund të bësh, sepse praktikisht e justifikon me këtë parimin e madh që na duhet ta mundim këtë njeriu. Në fakt çfarë ndodhi ishte që asnjë nuk u mund, besoj shqiptarët humbën shumë dhe humbën mundësinë për ta kanalizuar pasionin për të zgjidhur problemet tek politika, e cila për fat keq që në atë moment filloi të zhndërohet, ndoshta nuk është fjalë e bukur për televizionin, po filloi të zhndërohet në një ambient maskarësh. Në fakt ngjarja deri aty ishte kështu që sipas asaj që ti tregove Zoti Fuga kërkoi që të hapeshin këto emrat false, accountet false me qëllim që të kontrolloheshin këta njerëz. Pra, kam idenë që nga çmimi i yt është interesante edhe se çfarë ndodhi. Po pra, se nga çmimi i yt fillestar, madje mendja siç do mendonin të gjithë njerëzit e kësaj bote është që ata do të donin që të kontrollonin për mirë apo për keq njerëzit që do t'i shkruanin këtyre dy zotrinjve, por duke i shantazhuar, duke i sulmuar, duke i delegjitimuar ata. Ndodhi kështu? Jo, për habin time, dhe tani ka mundësin që disa gjëra të shikoj me një ftohtësi që është e nevojshme për të reflektuar për tilla gjëra, unë shikoj që disa nga këta personazhe që shkruanin të këto profilet falso janë promovuar, janë pra stop, më falë, se duha që ta bëjt të dalushme për Kristi, duha ta bëjt të dalushme për njerëzit e zakonshëm. Do me thënë, në qofë se unë do kësha qënë një zëndryshe brënda pësës, ata do këshin hapur një profil falso Adi Krasta tjetër. Dhe do shiknin se kush i shkruan Adi Krastës. Në këtë rast i shkruan, ta supozojmë, Ylberi. Njerëz, ne mendojmë që ata o ta merrnin Ylberin dhe o ta zhdëpnin, do ta sulmonin, do ta delegjitimonin, do ta mërzistin. Çfarë ndodhi realisht me Ylberin? Ylberin e bën drejtor në ujësiellësinë e Tiranës ose drejtor në ndonjë agjenci tjetër publike në Tiranë. Po shiko, kjo është spektakolare. Domethënë ata e rekrutuan, nuk e sulmuan. Po, kjo tregon
Kjo tregon që ky grup i maskarinëve që kanë zaptuar politikën shqiptare nuk e shikojnë politikën si një hapësirë pasioni, si një hapësirë ku njerëzit të mund të mblidhen për të debatuar për ide. Por e shikojnë si një hapësirë maskarenësh edhe që kanë nevojë të gjejnë njëri tjetrin për të funksionuar më mirë. Maskaraj gjen maskarajin. Edhe kështu dhe Kristi ti ke qenë aty brenda në këtë grupim dhe kur në fakt për hirë të vërtetës çdo analist në këtë vend e ka bërë dallimin, çdo analist, çdo njeri që bën një përpiqje të bëjë një analist për te militantizmit ose kundërshtisë nëse e ka. Pra në këtë grupimin që i ashtu quajtur i sekti i 99 dhe mjaftistëve që hynë për të shërbyer si një grupim i vogël brenda partisë së madhe, ka një akuzë për sjelljen e tyre profesionale tani më, që ata kanë një mentalitet killerit të ftohtë. Pra, kanë një mentalitet në politikë, jo në jetën e zakonshme, që veprojnë me një lloj ftohtësie për realizimin e disa qëllimeve 1, 2, 3, 4, 5 të dallueshme. Pra, ti do të thuash që aty brenda nuk ka pasion emocional për politikën si një mjet, le të themi që transformon dhe bën jetën e njerëzve më të mirë, por ka një lloj kalkulimi shumë të fragmentarizuar dhe shumë të specifikuar drejt një gjëje, emri apo individi i caktuar? Po. Shiko, unë mendova gjatë a është etike që unë të flas për detajet të kësaj natyre që kanë lidhje me ish punëdhënësin tim. Po edhe më duhet të sqaroj, unë isha një ideal i ri që isha praktikisht breadwinner në familjen time. Unë nuk i kisha luksin që të rria pa punë. Kështu që unë isha një djalë i ri punëtor. Por përveç kësaj, ashtu si unë edhe shumë njerëz të tjerë shikonin tek filizat e para të atij grupimi, shikonin një natyrë misionare, shikonin një ambient për të promovuar disa çështje dhe disa kauza që nuk i dëgjoje gjikundit tjetër. Kështu që ne duhet të lëmë një an këtë grupin e madh të njerëzve që në fillim kishin këtë mendimin që disa gjëra mund të avancionin më tej. Ajo që ndodhë në të vërtetë ishte që ata që normalisht kishin kontrolin janë pjese maskarallëkut në politike. Dhe unë sot e shikoj praktikisht situatën në Shqipëri si një të tashme, të përjetëshme, në kuptimin që ne kemi humbur shumë nga lidhjet që kemi pasur me të shkuarën, por më e keqja është ne kemi humbur për fytyrimin për të ardhmen, edhe ky është një dëm i jashtëzakonshëm që ne duhet ta njohim që merit kryesore për këtë dëm kanë pikërisht këta njerëz që sot janë në krye të Shqipërisë dhe kanë të gjithë pushtetin, jo për të zgjidhur hallet e njerëzve, po për të mbajtur veten në pushtet dhe për të shtypur gjithë të tjerë. Çfarë ndjesie more? Shikoj, brenda rrathëve koaksial të popullatës shqiptare, ku ka njerëz të kulturuar, të mençur, jo të mençur, të dashur, jo të dashur, të ndershëm, jo të ndershëm, partijak, jo partijak, populli, ne. Pas ka një grupim i cili të del në listë dhe marrin këtë emrin patronazhist. Kam një ndjesi të çuditshme, është si puna me glikon, që të jep një kështu një si në qellz, një si po këta janë njerëz, megjithatë. Këta janë njerëz. Unë do isha shqetësuar shumë po të ndite emri. Në mua më duket sa patronazhist, aq spiun në një sens. Aq agent spionazhi në një sens. Aq agiprop partijak në një sens. Një njeri që të survejon, që të konverton, që të shqyrton, që informon për ty në një grupim. Si ta shohim, me çka këndvështrimi të duhet ta shohë Shqipëria, shoqëria shqiptare këtë, apo ta neglizhoj? Sigurisht jo. Kjo është e pabesueshme. Edhe për disa nga ne që kanë njohur anën më të errët të këtyre njerëzve të pushtetit, edhe kjo është një gjë vërtet e pabesueshme. Po jo detyrimisht për këto patronazhistët, më shumë se sa për faktin që ne të gjithë kemi besuar informacionin tonë dhe të dhëna tona shtetit. Në momentin kur shteti këto të dhëna i merë dhe i shpërdoron dhe i shet në për parti, atëherë kjo është akoma më të mëshme. Që nesër të gjithë shqiptarët, qoftë të pasur, qoftë të varfër, qoftë me pushtet, qoftë pa pushtet, kanë ligjërisht të drejtën që të shkojnë në një vend të Bashkimit Evropian apo
në Amerikë apo kudo, edhe të kërkojnë azil sepse kanë një frikë të justifikuar që shteti mund t'i përdorë dhe shteti mund t'i trajtojë në mënyrë të pazakonshme. Pikërisht sepse kanë këtë argumentin shumë shumë të fortë. Kjo është një nga ato vijat e kuqe që nuk mund të kalojë dhe unë besoj që ne na duhet që të reagojmë sepse praktikisht kjo, nëse nuk reagojmë, kjo normalizon atë maskarallëkun që unë i druajm që ka zënë, po themi, të gjitha hapësirat, edhe praktikisht na e ka pamundësuar neve të kemi një imagjinat për të ardhmen, edhe për ta zgjidhur të ardhmen në politikë. Edhe kjo na bën që të mos kemi më energji politike, sepse politika kërkon dhe energji për t'i çuar përpara gjërat. Okej. Kemi dy pyetje kam dy pyetje të fundit, Kristi. Njëra ka të bëjë me, natyrisht, kjo ngjarje e fundit e patronazhistëve është lidhur me qytetin e Tiranës, ku praktikisht në organizimin e përgjithshëm partijak e udhëheq zoti Veliaj, i cili, duke patur parasysh që ka bërë ca, duhet të ketë bërë ca pakte të forta djallëzore me veten, me të tjerët, raport me prishjen e teatrit, ku ata që e ndjekin veprimtarinë e tij thonë që do të duhet të jetë ndjerë në një hall shumë të madh përderisa në orën 4 të mëngjesit, me gjithë policit, llojet e ndryshme të policisë ka shkuar natën, e ka shëmbur, apo mënyrën, gjuhën që përdor aktualisht, e cili është një gjuhë militareske, gati e dal jashtë kontrollit personal, do kisha thënë. Ti që e njeh mirë zotin Veliaj, për çfarë po e bën gjithë këtë volum më të madh pune? Për çfarë saktësisht? Dhe e dyta, në gjithë këtë lojë të rrezikshme, mund të ketë një fund të shpejt, jo të lavdishëm? Kjo është pyetja e parë. Dhe e dyta, ata që e ndjekin fushatën, kanë vënë re një fenomen shumë çuditshëm, një lloj lodhje të kryeministrit Rama, një rënje të portretit, një gati duket sikur thon ata që e shohin me shumë vëmendje në programe televizive, takime me njerëz, takime me të vetët, të gjitha këto televizive, spektakle të mëdha që praktikisht Shqipëria nuk i bën sot në televizione. Për hir të të vërtetës, ai është i lodhur. Si e percepton ti këtë lodhje? Po të përdorja një krahasim, në rast se historinë do mund ta përfituronim si një pamje në horizont, duket sikur ne kemi arritur në skajin më të largët atij horizonti dhe kemi të pamundur të shikojmë përtej. Unë nuk besoj se zoti Rama është i lodhur, pushteti sigurisht mund të lodhë, por është e pamundur të shkuputesh prej tij aq më tepër kur ke njohur majat më të larta të zotërimit atij pushtetit. Besoj që njerëzit janë të lodhur nga zoti Rama dhe ne duhet ta përmendim këtë gjë. Dërsa në lidhje me zotin Veliaj, unë prirem të besoj që me largimin e Ramës ne duhet të largojmë edhe Veliajn, sepse ata janë një investim i përbashkët. Sigurisht i vëmendshëm ndaj detajeve siç zoti Veliaj është pa diskutim me sigur që ai i kanë kokën e vetë të gjitha planet e mundshme, përfshirë edhe planin për të kaluar një opozitë të gjatë, që do të thotë se si çdo opozitë në vende si Shqipëria, mundësia për të mbetur gjallë dhe për të notuar në atë ambientin e vështirë politikës është kesh disa siguri financiare që do të mbajnë për një kohë të gjatë, kështu që nuk është çudi që ai edhe këtë variant është duke e menduar edhe duke investuar për të krijuar një garanci për kohën e gjatë që mund të kalojë në opozitë. Por ne duhet të mendojmë që duke larguar Ramën, kemi larguar edhe investimin e përbashkët të tyre dhe praktikisht grupin e rilindjes. Kristi, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit. Të dashur të rishikues, ishte Kristi Pinderi nga Kanadaja, me cilin folëm për këto elemente që bën shumë zhurmë në një kuptim, por kanë edhe mundësin për fat të keqë që të diskutohen në këtë atmosferën klasike të fushatës, ku gjithçka thuhet dhe po thuaj shpejt e shpejt gjithçka harrohet. Ndërkohë në Kosovë po ndodh një